pa kilometra nga qendra e Tiranës, në drejtim të jug perëndimit të kryeqytetit, ndodhet komuna e Kasharit. Është një komunë që ka rreth 24.300 banor, nga të cilët 17.300 janë votues. Me 24.700 banor, prej të cilëve 17.300 janë votues, vetëm 4 kilometra larg qendrës së Tiranës, kjo është komuna e Kasharit. Komunë që përbëhet nga 9 fshatra, të cilët janë Kashar fshat, Kus, Mazrek, Katundi i Ri, Yrshek, Mzez, Mzez Fush, Yzberisht dhe Yzberisht 1. Pak dit, komuna Kashar do t'jetë pjesë e qytetit Tiranës, e kryeqytetit. Dhe këto dele nuk do t'jenë më delet e komunës, por do t'jenë delet e qytetit. Atyre që kanë ardhur për kandidat për kryetar bashkie, që bëjnë fushat, mbase nuk ju kanë takuar, nuk ju kanë dëgjuar kokë më kokë se çfarë halle shkeni. Duaj qenë se kamera, çfarë do t'i kërkoni konkretisht? Se që do bëhet bashki, do bëhet. Po, ka marrë vendime apo? Unë do të kërkoj. Rrugët një ujtë i në dy, doktoratën të jetë në vend, jo vjerojnë është du mojt e hiknorën një, këta i duhen, lasi gjo të jetë. Me qëfar menës? Me blektori. Sa kredit dele ke? 50 copë. Të sigurojnë të ardo të mjaftueshme, jeton në mjë? Mjaftoj sa për familjen time. Si sigurojnë të ardo të blektorisë? Ja me zëtësin time, me fortet e minja. Komunës në një mënë pare, me mjekësi për me privat, me shëkni e me shokë, komunë nuk ka asë mjekësi e zë një, i për aqitën sa morin rogë në të në qahikë në shpjetë. Zonë që jeton mes luksit të ndërtimeve pa fund dhe blektorve, që ende nuk e din se ku do të amarin, qoftë edhe një certifikat pas datës 21 qëshor. Komunë që ka 10 biznes në teritorin e saj, e me qita tëmë bisotron e ndera e baktide. Ky është Kashari. Komuna, vetëm 4 km larg qendrës së Tiranës, që do të votojë me datë 21 qershor, pa ditur se për çfarë.